Po, për mua e kanë vlerësu dhe e kanë bërë punë tamam. Dhe po të jetë punë e policia, t'i futet punës policia dhe me dasht me bë punë policia, stabilizohet vendi. Se nuk jemi Kina na, me, me, me një miliard banor. Nuk jemi shtetet e tjera, Rusia apo Gjermania apo ato. Janë të stabilizuar ato me Kinën. Ashtu. Jena 3 milion të vritemi ditë për ditë. Çdo natë vras. U vra e kuke blloku në mes të Tiranës. Po ti ç'a bo policia fregje, o më burr. Kë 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 kë. S'duhet të falësh minutin këtyne njerëzve. Të vjeri tjetër të njerëzve në familje aty. Po si lejohet kjo gjë, si? Tash i bie që policia pak a shumë e kaloi. Për mu, unë për veten time, personalisht, si familje, si vëllezër që i kam këtu, për mu policia ka bën kësaj radhe e ka treguar rëndësi, ka që i ka kap në kohë rekord. Që natën e parë, me që më tha shefi i komisariatit, që natën e parë i ka pasën 15 që mrena. Atëherë ajo dhimbja, dhimbja. Atëherë dhimbja dihet. Sa s'ka py, s'ka për të vek dhimbja ne që i ashtu, se ka lënë. Edhe gruen, edhe gruja quhet, një minutë për sabrit, të me radhë. Edhe gruja e ka fal pushka. E ka fal pushka sa ja ka drejtu dhe grus që e ka plagos. Ashtu siç i ra vllajt këtu në zemër, do t'i vite edhe asaj. Mirë po e ka fal pushka. Dhe të përdormi fjalën, kur të fal pushka që të fal gjak. Po të vjeri tjetër të shnjerëzojnë në familje, mi shku ati njeriu, ati derri me shku me shnjerëzu. Si vi ati, a ka një familje, as një familje, as një gjak, as një familje. Ma mi lyp 10.000 lek, 50.000 lek, në t'ja apo. A mu i kanë gjetë? Po jetë morë ashtu. Në kapë do, në kapë. Në kapë, në mrena. Një një ishte nga... O zemra aty, o aty u thaft zemra, o na qonë vllanë që do ka mërë ato, po, po. atë vlla Florim mëre, si ka po këtë shkuj mëre, po sa e ka la beshtë e dyqanit mëre, si erdhën ato e më na morën vllanë ne, o ato më s'pafshin ditë. Policia kaloi provën e saj kryesore. Për mua të drejtësisë në dorë. Ti me të drejtësisë, po. Ti me të drejtësisë, drejtësia Në qoftë se duan me bë shtet politikanët dhe me stabilizu popullin, mirë. Ndryshe e ke po të them unë, gjithsecili nesër kanë për të dalë populli të çohet populli në revolt dhe ka për të pajis komplet me armë si 97 se detyrojë shtëpinë e kokën e fëmijët e vet. Ma e mend këtë llaf që po të them. Në qoftë se unë i bëj thirrje politikës, të kenë turp Mu nuk më ka ardhë asnjë, një minut, nuk më ka ardhë asnjë, edhe me thonë, i kanë ardhë gazetarët e një tjetër, ka ardhë Lul Basha, kjo unë nuk më hynë në litë puna e partive, mu më hynë në litë respekti që më kanë bërë për fatkeqësinë që më kanë ndodhë familje. Kjo më intereso mu, se nuk janë shqetësu dhe nuk e kanë vujt në zjarr fare. Më dëgjove? Presidenti ka morë, erë këshilltari i presidentit, me i tufë lule dhe ai, Rëndësi ka që u paraqit, nuk është puna saj. Por në qoftë se këto edhe i herë përsëris, në qoftë se këto nuk do të marrin masa, edhe me morë me stabilizu popullin, se populli po vu, populli ato ne me frikë, populli ato hes rrugës me frikë, çdo gjë, atëherë kot. Për mu shteti ka përgjegjësi. Unë për policinë Nuk kam asnjë vërejtje, e kapi në kohë rekord. Bravo u qoftë. Kaq di me thonë. Ato, ato, unë jam i pamëshirshëm, ato, policia e shtetit bëj punën e vet. Situatë mund të dënimin maksimal. E din vet ato. Në qoftë se duan me zbatu vetin, e në qoftë se duan me ashtu, po, në qoftë se duan me vendos drejtësi. Ja drejtësia. Urdhno. Po djali 6 vjeç. Terror. Prezent djalit i kanë bërë. Kështu, birazerim, kjo punë, kjo është, nesër do të ndodhi ty, nesër do të ndodhi politikanëve, krimineli dhe hajduti s'ka, do të s'kenë, atë se kjo unë s'ka do të marri. Në xhaketë, atë xhaketën time i thamë. Po. Shko, se do të shkojë politikanët, do ta vrasin politikanin ai. Populli është i pambrojtur. Populli s'ka mbrojtje, s'ka asgjë. Populli, populli tashti ne na ka ra, nuk dim ç'të bëjmë më përpara. Ne tashti të të vijë ai tjetër nga të mori ekonominë, të vijë të ma traumatizojë fëmijën, të bëjë një terror të paparë në shtëpi, popullit nuk i mbetet gjë tjetër. Vetëm o drejtësia të shkojë në vendin e vet e të bëhet punë çfarë për të bërë, ose do të ketë vetëmbrojtje. Hakmarrje vetëmbrojtje nuk ka rrugë tjetër më, s'i ka ngel këtij populli më tjetër. Vetëm me kalu në vetëmbrojtje. Shteti duhet që të jetë gjitha hallkat të, të kopsitura tamam. Për ndryshe popullit është e futet dhe populli një qërë sokak. Fërë, që taj, ta mërë ju. Tashti, në rast se, në rast se ishte puna e pjesa e policisë, e boni punën e vet, e mbaroi punën e vet policia. Policia, po. Policia e mbaroi. Policia tash këtë punë dhe tregoj dhe e dedikoi drejtësisë, dhe e kaloi drejtësisë. Prokurorisë edhe gjykatës. Tash nëse do ketë drejtësi në këtë vend, do ketë drejtësi, të bëj punën e vet drejtësia. Ty ke, ore me pyet ne për dënimi jonë është dënim, dënim kapital, dënimi jonë. Po nuk më pyet kush mua se mu më hiku vllai, si të më hiki vllai, ti hik dhe ai. Dhe ai më tjetër ma. Familja komplet, më sa vllai. Po ka hik këtë familje. Po tashti, tashti, me si shteti i di vetë ligjit, sipas ligjeve, të funksionojë drejtësia në këtë vend. Nëse s'funksionon drejtësia, atëherë mbrapa do të kalojë vetëgjyqësi. S'ka rrugë tjetër. Vetëm kjo rrugë na ngelet. Populli është i pambrojt, ne jemi të pambrojt. Jemi të terrorizu. Me Si gjithë të familjen. morish fëmijën 6 vjeç, ka shku fëmija 6 vjeç e ne i ka thonë, oj mami, a je tu ardhë me mësu sa të më zonë gjumi? I ka fëmija 6 vjeç, na kemi prit që, o shyqyrat ju rrit vllajt tim qaj djalë. I ka thonë prit 2 minuta me mamin, i ka thonë çuni, ka thonë se erdha. Këto kanë ardhë janë fut mrena, lekët i kanë thonë grus. Gruja ka, tani kemi fol me grun, ke spitali. Më kanë thonë lekët, tha ku më thonë, qa lekësh kërkoni ju? Pa djersa ime. Tha, me, në të parën, tha kanë gjujt, tha, jam rëzu. Në atë kohë, tha, ka dalë burri që ka qenë të seleksionu mallin, të e përgatit, tha, për nesër se qa mungo, bëj furnizim. Se më gretë e vllaj s'ma ka zbardh drita një ditë në dyshek, e s'ma ka erë nata, ai vllau më në orën 11 natës më ka rënë gjumë. Ai vetëm ka fal, ai vetëm ka bo ner. I vishin njerëzit s'kimi me nuk kimi, thoshte, e në u thoshte ky, u thoshte veç merrni e hani. Nuk kishte naj lek të madhe që i kishte të pru, po ky kishte. Ja të fal ky. Ky ky i thoshte. Burre gru, me gjithë atë bamirësi që më ka pas ai vllau me atë gru. Si m'ja morën jetën vllajt mu. O zot i madh ato njerëz. Ku do qefshin, ndoshta nona e vet. Nuk di gjë, ndoshta nuk i di se çfarë i ka bë fëmia. Por qeveria si nuk i ka marrë masat që këto njerëz që luajnë rrugave, luajnë rrugave, si erdhën e morën vllajn mu. Si erdhën e morën vllajn mu në gjerës të vet. I kom thonë ditën para, ora Agim mos u lëth shumë, oj motër, kush do të lëdhet si mos lëdhet Agimi. Vllaj, fëmijën 6 vjeç, na thoshim kret tani me Agimin, se ka djalin 6 vjeç. Kur bëhet djali Agimit, thoshim no, Agimi pa leku është. Si ma futën vlla në tokë mu ato. O zot i madh, o zemra ime, o shpirti im. Si ka bo keq, kuj mëre? Sot për shtetin. Keni një apel sot. O, zot, qa ti thonë shteti? Shteti du mori lek. Më kanë sha pse puno. Puno shumë aje, pse puno shumë? Kam punu se kum dash të rroj me gjerës time. Shteti, shteti do mori lek. Qito kam këtë mesazh. Kisha për policinë dhe për I lutem shtetit t'i japi dënimin e meritos, se më ka lënë dënimin katër kapital, se fëmijë, ka- kapital, po se mori dënimin, unë dhe di shkej në gjy gjumë, su jam kunata e vetë, se kum shku, ja kum, e kum gri, Vetëm o drejtësia të shkojë në vendin e vet e të bëhet punë çfarë për të po, ose do të ketë vetë mbrojtje. Po, hakmarrje. Ore, me pyet ne për dënimi jonë është dënim, dënim kapital, dënimi jo.